Bëri përshtypje Eldar, pata një komunikim me zotin Roland Beko, se ishte në studio me kolegën Esmeralda Mulaj më herët dhe po tregonte që fushatën do ta mbylli tek një nga hotelet e Tiranës në mungesë të fondeve që nga KQZ-ja nuk kanë mbritur ende, pavarësisht se nuk kanë mbritur jo vetëm për zotin Engeled Alibeaj dhe Partinë Demokratike Zyrtare, as Partia Socialiste, as Bashkëfitojmë, as askush nuk është se kanë marrë fonde nga KQZ-ja, po pompozitet në sheshin Nën Tereza për Bashkëfitojmë, një nga hotelet e Tiranës për pak persona që do të jenë për Partinë Demokratike Zyrtare me vulë, me logo, me sigur, me gjitha. Shumë akademike si. Dhe akademike si. Shumë akademike si. Si mbyllje, fushate. Bashkëbisedim do të jetë me disa persona. Dhe pastaj kemi Ramën nga ana tjetër që do jetë në dy qytete, në dy bashki, Shkodër dhe Durrës. Ma shpjego pak si e sheti gjithë të mbylljen e fushatës nesër. Realisht, unë mendoj që kjo fushat, Rama është komod, tani duhet themi vërtetën, ne nuk mund të bëjmë sigur, nuk e shohim këtë gjë, është komod për shkak të pozicionimit që është opozita shqiptare, opozita nuk po shndrohet në alternativë, kjo është e vërteta hidhur, kjo gjë është e hidhur edhe për vetë socialistët, dhe jo për ata që kanë bindje të djathta. Me gjitha të fushata e kryeministit shqiptar e përqendruar në dy qytete kryesore tregon dy sfidat reale të vërteta që ka aktualisht majoranca në këto dy bashki. Bashkia Shkodrës është një, mund thoja unë, është një përpjekje e pandalur, e vazhdueshme, intensive e kryeministit Rama, ndoshta dhe trofeu më i madh i karrierës tij politike për të shkatruar mitin e demokratëve shqiptare, opozitës shqiptare. Shkodra është ndoshta kalaja e fundit që nuk është marrë nga kryeministri në pavarësisht krizës që ka pasur Partia Demokratike, dhe unë mendoj që është një trofe moral, jo se ndikon tek majoranca realisht. Ndërsa Durrësi lidhet me interesat ekonomike që ka majoranca dhe duhet fitohet. Është një bashki e cila ka... E ndjerë nda një lloj dyshimi në bashkinë e Durrësit e Partia Socialiste, nuk janë aq fort komod sa që ndjejnë vete në Tiranë, për shembull. Jo. Rrezikojmë, por unë mendoj që në të dyja, përveç Shkodrës, e cila është, mendoj që do ketë një rezultat humbës, por jo aq i madh.